Përshëndetje dhe mirëseardhë në kanalin tim. Për të gjithë ju që jeni të rinj, unë jam Claudia. Për të gjithë ju që më ndiqni prej kohësh, mirëseardhë në një tjetër video. Sot ju do të shihni një video të cilën unë e kam gjuruar ndoshta para 2 muajve, gati para 2 muajve, sepse Oktavia atëherë ishte 7 muajsh e gjys, gati në 8. E kam gjuruar po në të njëjtën kohë që kam bërë atë videon për ne, se çfarë ham në një javë, domethënë se çfarë ha unë në një javë, por gjithsesi gjithë atë konsumonin si shtëpi. Dhe e kam bërë po në të njëjtën kohë, në mënyrë që ti kisha më të organizuara videot. Kështu që taksirat ja u hek tani, sepse tani e editova dhe tani ju dha mundësia pasi ishte dhe video tjetër. Dhe po ja u shpjegoj këtë dhe po ja u bëj të qartë, sepse në atë kohë, për shembull, Oktavia hante disa gjëra të tjera, ndërsa tani ha shumë dhe më shumë, ha shumë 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 ushqime të tjera, të cilat nuk mund t'i provonte për shkak të moshës se ajo kishte 7 muaj e gjys, edhe për shkak se ishte akoma duke testuar shumë shumë ushqime të tjera, por tani që është 9 e gjys, ajo ha pothuajse gjithçka. Dhe gjithsesi unë do t'ju bëj dhe do t'ju updatoj me kalimin e kohës në video të tjera se çfarë ha Oktavia, ndoshta në 2 ditë, në 3 ditë, por gjithsesi ju që nuk më ndiqni në Instagram, ju ftoj të më ndiqni në Instagramin tim Claudia Vispost Mazreku, sepse atje ju tregoj dhe më shumë se çfarë ham në përditshmëri ose çfarë bëjmë në përditshmëri ose gjëra që ndoshta ju interesojnë më shumë që të dini, por që unë ndoshta nuk mund t'i het dot në video gjatë gjithkohës. Pra si që thash, është xhiruar në periudhën kur Oktavia ka qenë 7 muajsh e gjys 8. Duhet të dini një gjë, disa prindër më pyesin gjithmonë se me çfarë mund fillojnë. Unë nuk jam specialiste në këtë fushë, por ju tregoj eksperiencat e mia me dy fëmijë dhe aq sa unë lexoj edhe informohem për fëmijën tim. Ju mund ta filloni me çfarë të doni, testimet e para, ndaç me fruta, ndaç me perimet, si të doni ju fëmijët. Pëlqejnë më tepër frutat, por unë Oktavia kam nisur rastësisht me banane, ka qenë thjesht rastësishme, sepse ajo ishte duke parë kalingu për hante dhe unë thashë ok për anis, dhe kështu, Oktavia ushqehet me metodën baby led weaning, pra Oktavia vetë ushqehet, ha ushqime solide, shumë pak mund të hajë pure në rastet e supit që mund të ushqej unë, por gjithmonë keni parasysh që ju do të bëni dhe do të vendosni ashtu siç ju mendoni më të mirë për fëmijën tuaj, pra mos ndiqni teknikat e mia që unë jam duke ndjekur baby led weaning dhe ju do të ndiqni po të njëjtën teknik. Unë ju këshilloj të bëni atë që ju thot pediatri juaj dhe atë që ju thot instikti juaj si mam, si prind. Kështu që na ka funksionuar shumë mirë metoda e baby led weaning me Oktavian. Oktavian do me thënë ka Unë mendoj se për moshën që ajo ka aftësi shumë të mira të vetë ushqyerjes dhe jam shumë e lumtur për këtë pjesë në fakt, sepse në fillim, javën e parë, javën e dytë kisha pak merak, pastaj pashë ajo nuk kishte vështirësi në vetë ushqyerje dhe sidomos tani që ajo ka një kapje fine shumë të mirë, e bën që ajo të ushqyete akoma dhe më lehtë dhe mos të shpërdoroj shumë ushqimin dhe ta hetë sa këtej sande, por ta kap fix. Dhe po, mendoj se kam bërë metodën e duhur me Oktavian dhe mendoj se është një shpëtim për ne nënat, sepse duke qenë se fëmija ha vetë, ti ke më pak, ke ko që ndoshta mund të rishë aty ta shikosh, ta vëshkosh, por mund të rishë edhe, mund të bësh edhe punë njëkohësisht, sigurisht duke hedhur gjithmonë syt, por kjo jo në fillime do t'jeni sy e vesh tek bebi, pastaj ku t'ja meni pak dorën, bëni pak kofi, mund të gatuani dhe duke ushqyer për mirë, kështu që po. Keni disa vakte, disa loje, unë nuk është e thënë që çdo gjë që unë përdor është e duhur, unë informohem shumë që pak të gjërat që unë i përdor të jenë në raport me moshën, por ju thashë dhe njerë ju e dini vetë se çfarë bëni, çdo nën e di vetë më të mirën e fëmijës vetë, do me thënë ne mundohemi që të bëjmë 100% gjën tonë dhe bëjmë më të mirën tonë, kështu që asnjë mamë nuk bën gabimet, gjitha mamat janë perfekte dhe bëjmë më të mirën e fëmijës tyre. Unë ju lë në vazhdim të videos, shijojni videon dhe uroj që t'ju pëlqejë. Kjo është dreka për Oktavian, është thjesht një salmon, ju kam treguar edhe tek video që kam bërë për veten time, që pjesa e Oktavias është bio, ndërsa pjesa jonë është salmon i zakonshëm, edhe kjo është shumë e mirë në fakt, e kam gatuar disa herë dhe ajo e pëlqen shumë, mund ta bëni në taf në këtë mënyrë, të pjekur do me thënë në fur, ose mund ta bëni të zjerë, tek ajo zjerësja, dhe ajo bën shumë e mirë, bëhet shumë shpejt, bëhet shumë i shishëm dhe shumë i shëndetshëm për fëmijët.
Në të tonin e kam për këtu merëse, ndërsa Oktevjes pas një gjëfar as pavaj, dhe sigurisht për të shoqëruar këto perimet që zjehen, të cilat unë i kam prerë në format të ndryshme, me këtë persen që ju e tini tashmë që ja u kam treguar. Është, kjo është mënyra më e mirë fakt për të shoqëruar salmonin, mendoj unë, sepse shkojnë shumë me njëra tjetrën. Por që po, këtë hëngri Oktevja, këtë hëngrën dhe ne të gjithë, dhe janë vërtet të shëndetshme dhe shumë të mira për beba dhe një vakë shumë i mirë. Kjo është dreka e zonjushës sot, ka salmon të pjekur në furrë dhe brokoli dhe lule lakër të zjerë, ky cukini, kungulli i jeshil prapë zjerë dhe patate të zjera, këto janë pak të pjekura në furrë. Dhe tani do t'ja japim se vezi po na duron zonja. Edhe okay. Ka ndalë shumë të qishme. Kështu kishin të gjithë sot, por Oktevia kishte ekstra vetëm cukinit dhe asnjë gjë tjetër. Edhe tani zënjusha do haj. Të bëf mirë Oktevia. Kjo ishte dreka për sot. Ky është përfundimi i pjatës së Oktevjes. Hëngri vetë siç e pat në fillim disa copë, edhe disa copësa. Unë nuk dua të mbaj shumë telefonin gjatë kohës që ajo ha, sepse nuk është as gjë e duhur, as higjienike etj. Dhe i hëngri disa pjesë, disa ja coptova unë, ja bëra bashkë, sepse salmoni ndonjëherë duket si i that dhe ja bëra unë bashkë dhe kaq hëngri. Kaq la, domethënë edhe disa pjesë të tjera që kanë ngjerë tek karrigja, por që hëngri mjaftueshëm dhe u kënaq, tani po bën gjumë nani nani. Kjo pastaj është Darka. Ka marrë këtu ujë nga ajo makineria që i bëj qumshtin, ju e keni parë. Edhe tani po i hedh këtë si pluhur, do me thënë si drithra që janë këto, që hajë në dark, janë me shie biskotash, kanë pak shie biskotash, do me thënë, por jo se janë me vërtet ëmbla, por që janë shumë të mira, Oktevia i ka shumë qef, dhe tani madje do të hajë, sepse ka shkuar ora diku tek 5:30, pak më tepër ndoshta. Edhe unë këto e shikoj me sy, do me thënë në momentin që kjo bëhet kështu, për mua është okej, okay. Edhe nuk është se vendosë në një masë fikse, sepse masat që thonë këta këtu nuk është se dalin në një kushe diziza wow, por që mua më pëlqenë kështu, ja ka marrë dorës, ja pa hitë dhe pak që ta shtrash, edhe këtu kam bërë në pista, bëjë si master shefe me i dorë kështu edhe gjyroj, e nejse. Edhe kështu, tani kësaj, unë do të shtoj edhe një pak pure mole dhe dardhe, edhe do t'ja japë Oktevjes. Po i shtoj këtë, që kam bler, edhe mund t'ja bëni vetë, normale, por tani nuk kam ko. Ja, mami, do këmë prosesin. Dhe po i përdor një të gatshme, por që nuk është problem, sepse këto janë bio, si që shikoni këtu, dhe kanë shie shumë të mirë. Por vetëm pak i hedhun sa për shie, e të razoj të gjithën kështu, edhe ja japë. Po dhe nëse ju intereson, paketimi është ky këtu nga HIP, Bio Milch Brei, Kinderkeks, edhe sigurisht pa sheqer. Është shumë e mirë, ka marrë tek Rossmann, keni kudo. Okej, okay, e hëngri, jemi tani në lugën e fundit. Oktevia e pëlqen shumë këtë. Ka realisht shumë shije të mirë, edhe është ekstra për beba, edhe Oktevia pëlqen. Janë atë tjetër zënjë. Ky është mëngjesi i Oktevjes. Sot kishte ka avokado, baby banana. Kjo është bukë e thekur, edhe ja kam bërë bashkë kështu sot sepse do të ja punë se jemi me vonesë, duhet të shkojmë tek vaksina. Gjithashtu do t'i bëja edhe të verdhën e vezës, por nuk ja bëra për arsye, nuk e di fiksimi kot se mos i jep ndonjë reaksion sot që do të bëj vaksinën. E solla këtu un, i kam përdorur pothuajse gjysmën e avokados, kjo baby banana, këto i marr tek Lidl po keni kudo, edhe këto bukët e thekura që janë ekstra për beba mbi 6 muajsh. Kështu, un sot e kam shtyp me piro, jo, ja, Oktevia s'po duron dot. Ja kam shtyp me pirua këto, por zakonisht ajo i ha vet, ju e keni parë në video që ajo i ha vet. Por tash sot duhet ta ushij un dhe nuk dua të bëhet fis. Dreka e Oktevia sot, jemi duke zjerë pak mish viçi, që në fillim fare kam skuqur shumë pak me vajin e vetë, edhe asë një lukë vaj, do me thënë. Edhe do t'i shtoj disa perime, nuk e di se si mund t'ja bëj sot, me qëfar mund t'ja bëj, por gjithë se si do t'ju tregoj, me qëfar do t'a bëj dhe si do t'dalë.
Okej, okay, i shtova këtu kunguj, i shtova pak patate të ëmbël, karrota, një deg të vogël brokoli dhe do t'i lë që të zihen bashkë dhe këtë do ta përdor si salcë për makaronat që do të bëj. Do t'ju tregoj edhe makaronat që do të bëj. Sot do t'i bëj këto, të rejme me brokoli. Sot do t'i bëj këto makaronat që janë, do me thënë, me perime dhe janë me domate. Janë shumë mira këto, sepse i kemi përdorur, si që lexoni këtu, thot 25% perime. Edhe janë shumë të shishme. Këto zihen shumë shpejt, do t'ja zihej këto, do t'ja përzirim atë salcën që do të dalë me mishet dhe me perime, dhe ta gjithë e dreka për sot. Dhe kjo është rezultati. Këto janë makaronat, që janë zirë mjaftueshëm për bebin. Dhe kjo është salca që përgatita. Edhe tani do t'ja jap disa, do t'ja jap, do t'ja lë aty tek tavolina dhe të tjerat pastaj do ta ushqej unë, që mos luaj me të gjitha. Se po e lash luaj do haj 3 ose 4, të tjerat do t'i hedhin tokë. Sot për darkë, meqense kemi bërë vaksinën, kemi vetëm pak pure moll darkë, pak biskota të shkërmoqura me karrotë. Janë shumë të mira, këto janë totalisht bio dhe janë ekstra për beba, sepse nuk dua t'jap shumë gjëra të rënda, duke qenë se ka bërë vaksinën dhe janë tepër tek frutat. Kështu që po shkoj t'ja jap këtë se e ka marruria dhe pak më vonë do flej. Dreka e Oktavi sot do jenë perime, speca me ngjyrë, salmon këtu brenda, brokoli, patatet e ëmbël edhe kaq. Do t'i zjej të gjitha këto tani edhe në fund fare do t'i shtoj vetëm pak vajulliri dhe do t'ja shoqëroj me pak bukë të thekur, sepse ju thash dhe njëherë, është dita pas vaksinës sot edhe akoma nuk ka shumë dëshirë që të merret vetë me pjesën e ushqimit. Acarohet edhe, kështu që më duhet që ta ushqej mirë, por ta ushqej vetë. Gjithsesi ajo do haj bukën vetë, që unë do t'ja luaj me këtë kremin sipër. Ja dhe vakti i drekës i Oktavis, si që thash këtë e bëra si pure, i lash pak salmon kështu që ajo ta haj vetë, kjo është pure e trash sigurisht, dhe këtu janë bukët e thekura që unë i marë Oktavis. Këto do t'i hedh si për pak gjell, si kjo gjell, do me thonë si kjo pureja këtu, dhe lartë pure do t'i hedh edhe këtë parmigjanon, sepse ky jep shije shumë të mirë. Kam përdorur edhe për kalvin këtu kur jetonim në Shqipëri dhe është shumë i mirë, po të njëjtin kam përdorur. Dhe po do t'i hedh vetëm pak sa për shije, ajo e ka qef. E ka provuar disa herë, e ka qef tani. Edhe kështu mund ta përdorni këtë sepse jep vërtet shije gjellës, jep pak si shije, ta themi, kripe, jo tamam neutrale si që kanë këto. Ka është djathë i hodha si për sepse ndoshta më pyesni ose bëhen një kurioz. Oktive po kapet maca aty. Ja kështu ja zhyta bukën këtu brenda dhe këto po ja lë pak të zbutet. Këto nga natura janë pak të forta, ato nga Bepi Dream janë më të mira në fakt. Do i marr ato herë tjetër. Këto jam marrë si për më mirë se gjasmë ishin më të shtrenjta, por ato ishin më të shishme. Kështu kjo tani është zbutur goxha. Edhe ajo e ha vetë, edhe pse ajo ka dhëmë, por gjithsesi, sa më zbutur tjetë, aq më të lehtë ajo e ka që ta hajë dhe ta coptojmë tej. Të pëlqen shpirt? Të pëlqen e zhog? Ishte mirë? Në gizinun. Kaos, kaos, po të pak të përnë. Më njësë nga një tjetër ditë, në këtë mini tiganin, kam hedhur për Octavian pak vaj se i bebave, t'ja u tregoj, dhe më thënë është ekstra për këtë punë, është kë nga hip, është shumë i mirë, dhe i kam hedhur shumë pak edhe këtu tani do t'i hedh një ves, edhe do t'ja rotulloj disa herë kështu, dhe sa t'i bëhet edhe do t'ja heqë kaqë. Të duket, është skuqur tamam, e jo shumë dhe nuk është djegur domethënë, por është skuqur tamam. Kjo pjata është e kajt që kur ka qenë i vogël, është shumë e mirë fakt, ka rezistuar goxha. Dhe voilà, kjo është mëngjesi i përfunduar i Oktavis, kjo është pak banane, këtu janë këto mjedrat, një thele vogël avokado e pjekur tamam, edhe kjo veza që ja bëra të plot. Tani ja jap të plot, ja kam testuar të verdhën disa herë, dhe tani ja jap bashkë me të bardhën, edhe këtë ja kam testuar, i pëlqen, edhe është okej. Gjendja. Okej, okay, kjo është e dreka e Oktavis për sot. Këto janë makarona integrale, që janë kështu si të zeza, do me të zeza quen këto, po nuk është se janë zeza, edhe i kam zirë 10 minuta, janë shumë të mira, këtë bëm edhe për vete sot, si që mund të keni parë.
Kjo ishte për ne me karkaleca dhe gjëra, kjo është për Octavian. Dhe e bëra për gjithë shtëpinë, e zgjeva vetëm me pak vaj ulliri, nuk i hodha krip, kripin i hodha tek salca. Këtu pastaj jam duke i bër salcën, duket kështu, i kam hedhur pak fare vaj, vaj për beba dhe kam zier, po kam hedhur aty brenda brokoli, pak dy pomodorini të vogla edhe pak brokoli, edhe ujë të pishëm. Edhe do i zgjej këto, do ja bëj salcë edhe do të hedh sipër makaronave që ti haj. Do dalin shumë të mira. Gjithsesi i dash të provonte edhe pak kështu dhe i pëlqeu. Pra kështu doli salca që bëra me brokoli, me kunguj, me pak domate. Doli shumë e mirë, unë e provova pak, është vërtet shumë e mirë. E captova në këtë mënyrë, me pirua shumë hollë dhe pastaj kalova një blender shumë të lehtë. Dhe këto janë pastaj makaronat që u zjen. Edhe këto janë makarona që përdora, i kam blerë tek Rossmann, keni kudo nga këto. Në këto dingel penne janë shumë të mira edhe të ushqyeshme. Tani do t'i bashkoj të dyja këto bashkë. Pak e sfare parmigiana sipër dhe voilà, kjo ishte dreka. Dua. Dis për ty. Më bukur e bëva ti. Për darkë pastaj i bëra këto drithrat shumë thjesht, ja përgatita me ujë, jo me qumësht dhe i pëlqeu shumë. Një pancakes. Do t'i bëj me pak qumësht, një baby banana, një vezë, këtu është pak të shër e imët dhe kjo është mjell, por mjell drithrash, dhe më thënë nga i dingel meli. Tani do t'i, unë do t'i bëj të kjo këtu në mënyrë që të tretet mirë dhe të shëra, edhe dalin pak më të shishme. Edhe këto, vetëm këto do t'i hedhë brënda, nuk është do t'i hedhë në një gjë të madhe, dhe pastaj do t'i skuq të kjo tigani, do t'i pjek të kjo tigani me ekstrem shumë pak vaj, me një pik vaj nga kjo që është për fëmi. Kaq pak fare vaj, kjo është shumë të shumë bën kapje. Ky tigani është ekstra vetëm për krepa dhe për vezë që e kam bërë vetëm për mirë. Dhe voilà, kjo ishte mëngjesi, një pancakes, mund të shtoj edhe një në qofë sa jo e hamë të shirë, pak fare banane, kjo është pure molle dhe darë dhe bashkë, dhe këto mjedrat. Kjo ishte, do t'ja japë tani e sigur që do t'i pëlqesi për gjitha këto i ha. Të një të një ka dhe Calvin. Ha më jetë, ha më gjemë lejime. Ha, unë ja zhys këto, këtevis këtu, ja zhys këtu këto, pancakeset edhe ja japë. Në rastet ndryshme e japon, por i merë dhe vetë gjithë se i ka këto të zhytura në purene, mollës edhe të ardhës. Kjo është edhe mëngjesi Calvin, nëse kishtë të shirë për të parë, ka dy pankejsa, ka pak rush, mjedra, ka pak banane dhe pak këtu pure. Gjithë se a i shtonë gjatë kohës nëse i hajë diçka ekstra, ose nëse do për shumë vullë katrave, ose në gjithë tjetër. Unë ju nuk ja shuqori kur fëmive, do me thëna së Calvinit me Nutella këto pankejsa, gjithmonë me pure molle ose me gjërat të tjera të kripura, por që asë njëherë me Nutella. Këta një është neku për Octavian,
janë disa nga këto tip snacks është vogla, si nuk e di si mund të quajnë këto, si pa, po i them patatina, se duken si patatina, që janë ekstra për beba mbi 7 muaj, kanë shije shumë të mirë, janë vetëm me karotë edhe me misër, edhe pa sheqer, pa kripë asgjë, dhe ky është pak jogurt bio, pra kos bio, është shumë i mirë, i zhys aty te kjo edhe ja jap një në dorë që ta haj. Dhe i pëlqen, janë shumë të shijshme këto dhe janë një ide e mirë për snack. Ja, ku pa hami ucja vogël. Kjo është Darka e Oktevës, janë disa drithra, do më thënë disa loje drithrash, do më thënë drithrat ishin vetë si bjetë të zjera, dhe kam përgatitur me qumë shformull direkt nga manekineria dhe ka temperaturë dhe komplet. Ky pastaj është mëngjesi i ditës tjetër, siç e shihni këtu është një verdhë veze, ka vetëm fare pak të bardhë dhe kam kaluar tigante ai që ju kam treguar, një bebi banane e pjekur shumë mirë, edhe pak mjedra, një fet avokado dhe me siguri kam shtuar dhe frutat e tjera më pas sepse i ka shumë qejf. Për vezën ju mund ta bëni si të doni ju. Mirë është të testoni fillimisht të verdhën, unë kështu e kam bër dhe pastaj i kam testuar dhe të bardhën dhe tani ja jap të dyja bashk dhe ju mund të bëni si të doni sepse është komplet zgjedhja juaj dhe mendimi juaj. Kjo pastaj është Dreka, janë këto thjerzat e kuqe nga Alnatura. Mua më pëlqejnë shumë në fakt, u kam hedhur disa perime, mish, edhe thjesht po i zgjej të gjitha bashk. Ja edhe Dreka e Oktevias me thjerza sot. Patate të ëmbël, patate normale, pak fileto pule, kungull, jeshil dhe çfarë edhe tjetër nuk më e mend, edhe pak sfare vaj, i zjeva të gjitha bashkë dhe u bën shumë të vogla, i coptova pak me atë gjën që shtypet patatja, që shtypen patatet për të bërë pure, edhe kështu. Ka dalë shumë e mirë, shumë e shijshme se e provova dhe unë, edhe tani do t'i hedh pak, do t'i vendos pak bukë të thekur dhe do haj, kjo është e Dreka. Gjithashtu shumë e rëndësishme pas ushqyerjes është që fëmijët e lajnë dëmbët, edhe unë i kam marrë këtë Oktevis, ju e keni parë, ja u kam treguar në vlog, që në momentin e parë, me këtë mund të lash pak gjuhën, me këtë në lajnë dëmbët, edhe shumë e mirë. Unë gjatë ditës nuk i përdorë pas dëmbësh, vetëm një herë në darkë, i përdorë pas dëmbësh dhe i lajnë shumë mirë. Kështu që mos harroni pas çdo ushqyerje duhen lar dëmbët. Kjo është nga kjo firma Dentistar, kjo Dentistar unë këtë e marr tek Rosma si gjithmonë. Kështu po është silikon shumë i mirë. Kisha edhe një tjetër, unë ajo është akoma më mirë, po nuk e di se ku dreshin më është hedhur. Por që po, kjo është, po shkoj që t'ja laj tani. Kla njerë këtë se prekon me dorë. Edhe t'i laj dhambët. Në gjesi sotëm ishte menduar krejt ndryshe, për doli krejt ndryshe, sepse ne duhet t'ikim t'i kullë dhe nuk kemi ko. Kështu që një verdh veze, avokado shumë e mire pjekur dhe banane që është shumë e mire pjekur. Dhe një biskotë vogël me karotë për beba, ekstra për beba nga 8 muajsh. Dhe këto do t'i bëj, këto të dyja do t'ja përzjej bashkë, këto t'ja bëj kështu si pure. Banane do t'ja haj vetë sepse ka më shumë qejf ta haj vetë dorë dhe këto biskotë vogël do t'ja haj vetë. Kështu unë do t'i bëja sot keks, pankeksa me spinaq, por nuk isha kohë. Për ta holluar mund t'i shtoni pak fare qumësht që të bëhet akoma më e hollë. Edhe mos t'i ngecë në fytë, por edhe avokado i jep goxha lehtësi, por që duhet t'ja jep një nga dalë, por me qumë është më mirë, ose pak zfare ujë. Tani, këtu është Dreka e Oktevis edhe Dreka jonë, Dreka ime dhe kajtë sepse Ivi është në punë. Do me thënë, këtë video të shkurë dorë ju do të shihni dhe të qëfar ha unë i javë dhe qëfar ha Oktevia në javë, sepse i kam bërë bashkë, mos t'ja unë zirja kotë kështu. Edhe, sepse këtu janë ushqime që mund gatuash për të shpinë pëse t'harxosh dy herë, edhe është shumë e shëndechme, kështu. Unë në fakt, sot kisha ditën e mishit të vichit, por nuk gjeta mish vichit të freskët, dhe sa të merja kot në një që sishte shumë i freskët, vendosa më mirë t'i bëja fileto salmoni, më mirë fileto salmoni, se sa të merja të mishin që nuk më pëlqeu. Kur të vi mishi tjetër i vichit i mirë, do marrë mish vichi, sepse mendoj që t'i jap dy herë salmon, dy herë mish pule, një herë mos t'i jap fare dhe një herë edhe dy herë t'i jap mish vichi. Po këndon Oktevia, do ta shoqëroj me supën e djeshme që i ngeli dje, e kam futur tek tok kështu dhe e kisha në frigorifer, dhe thjesht do t'ja ngroh pak tek ngrohtësia e ushqimeve dhe do t'ja shoqëroj me këtë
Kjo është sot mëngjesi madam. Ka këtu një fetë të vogël, një buket të thekur me avokado sipër. Vezëm këtu që ja kam kaluar pakës në tigan, tamam, do më thonë në tigan me pakës vaj ulliri nga vaji që ajo ka për beba. Edhe i kam bërë të dyja, sepse ajo tani i ha të dyja. Këtu është pak avokado që ngeli nga kjo pjesa këtu. Këto janë të preferuarat e saj edhe që i ha më shumë qejf. Ja dhe dreka e Oktevjës, këtu ka këto makaronat e vogla që ju tregova unë, këto fidhet edhe me kukull brënda dhe me spinaq. Kjo pjesa që shikoni kështu si shtres është parmegjano që i hodha sipër edhe kaq. Ky është edhe sneku i Oktevjës, dy nga këto pufka të rizit, bituar, dhe këtu brënda ka kiwi, ha kiwi, edhe kështu, dhe me të një frutë edhe këto si snek, tash, janë shumë të lezeq me këto, janë shumë mira, dhe këto ishin me mango më duket, që janë ekstra për beba, te krosman i kam gjerë dhe këto. Pizuar! Një për mëngjes kishte këto drithrat me një gjysë në banane, edhe drita janë të përgatitura me ujë, edhe banania është nga ato normale, që është pak e pjekur. Edhe kështu, ka që thjesht. Sigurisht besoj të ja dhe në i frut tjetër në dorë, sepse e ka shumë qef. Kjo është dreka e Oktevjes për sot. Kam këtu pak bizele, nga këto që janë gjysëm të gatshme. Unë i marrë këto në fakt, sepse nuk e di më duken sikur janë më të mira këto, sepse ato tjera se do t'i zjesh më ngjan sikur akoma janë pazier. Kjo është pak mish gjeli, gjoks, do me thënë, nga pjesa e gjoksit. Edhe këtu janë pak thjeshta të kuqe që i kam larë, pak baby spinach edhe këtë kam larë, dhe kjo këtu është një patate, patate normale e bardhë. Do të jetë për të zjerë, fillimisht do të shtoj mishin dhe thjeshta të kuqe, do të shtoj dhe patate, këtu të treja një kosisht, bizele dhe në fund fare do i hetë spinachin, sepse spinachin nuk ka nevoj që të marë aq shumë valë. Kështu që po, kjo është treka e Oktevjes sot dhe do t'ja shoqëroj si gjithmonë me ato bukte vogla që t'ja lyj edhe mund t'ja bëj dhe pak përshesh brënda, varë si t'a bëj. Ah, po se harova dhe këtë domaten, e kisha lënë në atje për t'u larë, e kisha harruar. Kështu doli supa e Oktevjes, si hodha këto buket e thekura që në ekstra për beba, edhe mendova që t'ja fulloja që t'a hante kështu si supë, ndoshta është më mirë kështu. Ajo do t'i zbus këto pak, do t'i lënë anësori dhe ajo i shoqëron me këto. Ndërkohë unë e ushqim me supën, ajo hante. Okej, kjo është dreka e Oktevjes për sot, kungull i madh nga këta portokalli, patate të ëmbël dhe patate normale, i kam hedhur këtu që të zjejnë bashkë, janë duke zjerë tani. Edhe mendova se ta bëja me oriz, por ndrova mendjen në moment fundit, do ta bëj me pak kuskus. Në fund fare do të shtoj pak kuskus edhe është shumë okay. Kam Oktevjen në krah, prandaj nuk po fokusohem dot që të bëj këtu të punoj. Po që po këto hodha, apo hodha dhe një lukë thjerëza të kuqe për më shumë vlera dhe në fund fare do të shtoj pak mish që kam zjerë dje. Tani unë e hoqa të gjithë lëngun që doli nga patate dhe nga thjerëzat ato që u zjenë, kjo që ngelli shumicë. Edhe këtu i kam kulluar të kjo kullorsja edhe kam zjerë vetëm puren, pjesën e purez dhe me të thjerë do t'i shty pak këto, disa copa dhe mu t'i lërë kështu si që janë. Ndërsa këtu të të hethë kuskusin që të përgatitet dhe pas taj ose mund t'i bashkoj bashkë, se do t'i hapë veç e veç Oktevjes. Okej, Kalvin e ka zënë kola. Okej, hodha kuskusin këtu, tani po presë që t'a pikjo lëngun edhe do t'a lë pak të lëngshme, jo si që bëj për vetën time, sepse aq është shumë e thatë për Oktevjen dhe nuk e ka shumë qef. Kështu që do presë të bëhet dhe t'ja tregoj në fund, se kështu thjesht kështu mjafton që t'a hedhesh në një ujë që sa po e ke zjerë. Kë në këto rast është lëngu i perimeve dhe pastaj ta konsumosh. Okej, kështu duket dhe dreka e Oktevjes, këtu është mishi që kisha zjerë. Edhe ja bëra kështu pak sipër, sepse është aq shumë i tërheqshëm sa Oktevja mund ta hajë vetë. Edhe Oktevja e hanë në këtë mënyrë. Këtu pastaj është kuskusi që ka dalë fiksit që të tregova, që ashtu si që doja, me pak lëngë, sepse ashtu të thatë Oktevja nuk e pëlqenë. Dhe këtu kam bërë pak përzjerje nga këto të dyja, ta shohim se qëfar do t'i pëlqejmë të tepër. Por që po, këto i ha vetë, me këtë do t'a ushej pak unë, edhe këto besoj se do t'i haj vetë luaj me duar. Kjo është darka e Oktevjes, i kam hedhur pak
pak dardh edhe pak mango. Do t'ja zjej të dyja bashkë këto. Edhe nuk do t'i zjej shumë sepse nuk ka nevojë të zjen shumë. Edhe bashkë me dritra do t'ja hedh sipër. Edhe dalin shumë qishme dhe ajo i ka qef që gjithmonë dritra t'i shoqëroj me fruta. Dhe të danë, ka që doli këtu. I kam hedhur pak fare kanelë Octavius edhe pak banane. Dhe të ani do t'ja japë, ma dhja së përduron do të, po e lash pak të ftohej. Dhe kështu, ka që një mëngjes i shpejtë dhe i shëndetë. Rova sot që t'ju merja në drekën e Octavius, por i zjeva pak brokoli, karot, patate të ëmbël. Tu është presh, kjo është barbunj, kjo ishte risia për sot që ajo të provonte. Barbunja, sigurisht që këtë do t'ja japë të parën që ta provoj, por asnjë gjë nuk i ka dhënë deri tani alergji dhe nuk besoj t'i jap as kjo. Ky pastaj është kungull jeshil, edhe kaq. Këto të gjitha tani do t'ja hedh këtu te pjata që ti haj. Bravo. Mujtë hiq. Mujtë hiq. Okej, okay, kështu është ka të ndisë pjata e Octavius. I kam shtuar pak kohë, sepse nuk do në t'i hante. Në momentin që i hodha kohë, filloj t'i përqende më shumë. Qa kemi? Kështu që një tips shumë i mirë. Nëse nuk i han perimet për momentin, shtoj një pak kohë bio edhe natural sipër. Kështë mëngjesi Octavius, i thjesht sepse jo më parë kështë e pirë edhe që më shgjiri. Elja, se kjo është dreka, këtu është mish viçi që unë do t'a zjej me pak perime të ndryshme, me pak svaj për beba dhe sigurisht pak krip. Do zjej kjo dhe me ujin që do t'i nxjerr, do t'i bëj, me lëngun që do t'i nxjerr, domethënë do t'i bëj Octavius pak makarona, sepse duke qenë se ka ngrënë gjatë gjithë kohës perime, e ka dhe këtu perimet, por thashë t'i bëja sot makarona. Mendova fillim me patate, por sot do bëj makarona. Ja dhe gjela e Octavius. Dhe të japë një nga një si që kam quar këtu, sepse nëse Octavius e ka gjitha këtë në pjatë, i hapë i herë kudo, kështu që një nga një. Pritë njush, pritë njush! Kjo ishte darka e Octavius për sot, i bëra pak drithra me një baby banana, edhe po ja japë tani, po ja japë vetë. Ajo është si për gjumë është kështu që nuk kemi shumë po. Dreka sot është për të gjithë familjen njësoj, këtu po zjej pak mish pule. Kjo është pul bio, këtë do hanë të gjithë, nuk ka krip, ka vetëm vaj ulliri dhe uj që i kam hedhur unë. Pastaj këtu janë duke zjerë brokolit, sepse mua brokolit nuk më pëlqen fare se si bëhen në tavë. Dhe te kjo tava këtu, që është gërvishur pak, do të bëj kungull jeshil, patëllxhan, speca jeshile dhe pak pomodorini, se këtu s'jam tamam të tavan pomodorini. Edhe kështu, nuk e di se qa mund të shtoj në një perim tjetër, por e sigur që do të shtoj edhe hudhër, mund të shtoj edhe pak qep, jeshile Leila, se unë kam shumë qep, pra qep të kuqe. Edhe kaq, kjo është dreka për gjithë familjen. Perime në furë, do me thënë, pak mish i zjerë dhe në fund, fare me atë që do ngele dhe të askuq, edhe brokoli. Oki poki tani po ha pak pure, që është bërë vetëm me pak vaj ulliri, edhe e kam holuar në fund me qumësht. Edhe po e ha këtu me dorë. Edhe po e shijojmë kështu siç po e ha. E kam lënë ekstra pak të trash. Këto kishte tani për dark. Gjemra ime. E mirë? Dreka e Octavius, brokoli, kunguj, kjo është kungull jeshil, kungull portokalli, edhe këto makaronat integrale, edhe këtu ka pak fileto pule, që janë të pjekura të gjitha në full, përveç kësaj që e kam zjerë, përveç mishit që e kam zjerë në fillim edhe i kam dhe në fund farë një skuqe të letë, sepse shtu me ndova sot. Dua shumë. Gjemil. Të duat? E mirë, mirë, më falë, oke, nuk të pëstisme. Pëdes për të. E mirë, më falë, e mirë.
Unë kam marrë disa receta nga ky libri këtu, Kohën for Babies. Janë ushqime të shëndetshme dhe që përgatiten vetë në shtëpi. Ky libri, këtë libri nuk mbaj mend se ku e kam marrë, në fakt nuk e kam bler, e kam marrë te këto librari që shkëmben libra, kam lënë një libër tjetër dhe kam marrë këtë. Besoj shumica për jush që jetojnë këtu i kanë parë, nuk e di për shtetet e tjera. Edhe ka shumë gjëra të lezetshme këtu, ka shumë ide se çfarë të japësh në darkë, në drekë dhe sipas moshës. Çdo gjë është sipas moshës tek ky libri. Unë nuk është se jam fokusuar shumë tek to, me thënë të drejtën, sepse pak a shumë shoh video në internet, lexoj gjëra të tjera, por ka shumë informacione të mira. Këto janë më tepër tek puret, për shembull siç është ky hapi këtu, për shembull që i përgatit edhe më të tregon edhe mënyrën se si ti ruash. Ky libër është shumë interesant, do ndaj në një ditë në një recetë ekstra, nëse si mund të përgatisni diçka të caktuar. Do t'i ndaj me ju në Instagram, për shembull kjo këtu që nga shumë interesante, nuk e kisha parë këtë, shumë interesante, por shumicën këta e përgatisin si pure, të këto këtu, edhe e bukura është që ta tregon edhe muajin ku është, por ju thash që do ndaj me ju disa nga këto recetat, që janë shumë interesante, edhe unë të ja kam përdorë Octavius këtë me Finok, këto janë shumë të mira, ju të kam të reguar që tek video që ju keni parë disa gjëra, sepse i kemi bërë në momentin që Octavia ka qenë më e vogël, edhe nuk mund t'i hante disa ushqime, por që po, ka shumë idera, edhe shumë receta të bukura këtu, por unë gjithmonë një shoh edhe tek receta baby, që do t'ja u lë poshtë emrin e Instagramit ose do t'ja u lë këtu diku, dhe ditari i një nëne dhe gjithashtu nga Goodie Foodie, edhe aty keni shumë po shumë receta, kështu që pak a shumë kjo nuk është e më ka hyrë shumë në punë, por tani që po e shoh me shumë vëmendje që po ja u tregoj dhe ju, ka gjëra shumë interesante dhe kanë muajt për katës edhe kanë vaktin për katës, kështu që po. Faleminderit shumë që ndoqët videon. Ne do shihemi në video të tjera shumë të bukura. Deri atëherë unë ju përqafoj dhe ju le të takojmë në videon e radhës. Po, edhe mos harroni të bëni like, subscribe dhe koment. Ju lutem sepse më ndihmoni shumë, sepse dua shumë që të arrijm 10.000 subscribers. Kështu që mos harroni të bëni një like edhe një subscribe, është thjesht pa pagesë, thjesht duke klikuar aty dhe mua më ndihmoni pafund. Faleminderit shumë dhe do shihemi në video të tjera. Era të mirë, pafshim, ju dua shumë.